Shkolla e mesme teknike komunale në Gostivar ka organizuar ditë të hapur. Me këtë rast, zënësit së bashku me mësimdhënësit e tyre kanë demonstruar një uri të cilat i kanë marrë gjatë këtij viti shkollor në 7 drejtime me gjithsej 15 profile arsimore. Në të gjitha këto drejtime, nxënësit paralelisht mësojnë praktikën në kompani të njohura të qytetit dhe pas mbarimit të shkollimit. Ata janë të aftësuar për të konkuruar në tregun e punës, tha drejtori i shkollës Besir Saliu, i cili zbulon se nga viti i ri shkollor pranë kësaj shkolle hapet edhe një profil i ri arsimor, gjithsesi teknik për përpunimin e veshjeve. Sot se motorat kanë çka të shohin, kanë çka të vizitojnë, të vizitojnë infrastrukturën e shkollës, normalisht drejtimet dhe profilet arsimore. Edhe këtë vit ka rrisi në shkollën tonë, përveç profileve dhe drejtimeve që kemi, këtë vit kemi rrisi për shkak se këtë vit hapim edhe një drejtim të ri, i cili drejtim quhet rroba qepësia me dizajn. Përveç profileve dhe drejtimeve qjerëve që kemi rrëtu teknik, energetik, EVN, drejtime dhe profile të makinerisë, kosmetik, arkitektur, dizajn grafik, këtë vit shkollor hapim edhe drejtimin e rroba qepësis apo dizajnit. Do të thot, shkolla jo në shë hapur për gjithë si maturantët, është shkollë që ka vlera dhe cilësin normale, është shkollë moderne me një infrastruktur të përsosur, normalisht me mjetë didaktike, do të potencoj se këtë vit shkollor, shkollën tonë u realizua edhe projekti nga Banka Botërore Investime Kapitale me një sumë të madhe. Normalisht ta shqyllim me fazën e ditë të projektit nga Banka Gjermane për zhvillim, këshu që besoj se shkolla e mesme teknike komunale për moment është lidere në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Shkolla e mesme teknike komunale në Gostivar mundëson mësim praktik për të gjithë nxënësit e saj. Për këtë ka memorandum bashkëpunimi me 70 kompani vendore, ndërsa nga ky vit ka lidhur bashkëpunim edhe me gigantin gjerman të automobileve BMW. Ne kemi memorandum bashkëpunim me shumë kompani në nivel të qytetit tonë dhe më gjërë, mbi 70 kompani serioze, që mësimin dual apo mësimin e përmes punës në zënësit tonë ndjekin atë kompani. Kemi dhe një rësi këtë vitë shkollor, kemi një memorandum bashkëpunimi me një kompani serioze gjermane, BMW-s, ku një pjesë e nxënësve dhe mësimdhënësve do të shkojnë një semestër do ndjekin punën praktike në atë kompani. Ndërsa si donacion nga anë e kompanisë kemi marrë një donacion një BMW, ndërsa mrenda kohë kompania gjermane do të bëjë edhe një kabinet, një punëtori modulare me një vlerë të një sume të madhe mjetësh didaktike që nxënësit do të kenë mundësi që pjesën praktike të realizojnë pikërisht në shkollën tonë, normalisht në profilin arsimor të automekanikës. Ndryshe, brenda 4 viteve të fundit në këtë shkollë janë investuar mbi 2 milion euro. Aktualisht në këtë shkollë mësimi ndjekin mbi 1000 nxënës, numri dyfishuar 2 viteve të fundit, ndërsa për ata kujdesen mbi 150 mësimdhënës.